Kjo është kulla heroike ku lind e u rrit heroi kombit shqiptar Gjon Markaqun Mataj. Kjo kull ishte vatër e shumë organizimeve dhe kryngritjeve kombëtare. Ai qysh në mosh të re ju bashkangjit qetës Shaban Polluzhës. Mbas shpartallimit të qetës së Shaban Polluzhës, Gjon Markaqun vazhdoi rezistencën duke ju bashkangjit qetës Nu Përleshit. Shërimi i Kosovë, bashkimi me Shqipëri, ishte ëndra e tij më e madhe. Luftës po i vinte fundi. Gjoni ishte i vendosur të luftonte deri në frymën e fundit. Shpella Kusarit ishte betejë e tij e fundit, të rrethuar nga një numër i madh i ushtarëve jugoslav, disa shok nga qeta e tij binë heroikisht, kurse Gjoni, duke e bajtur të plagosur shokun e tij të luftës, Zef Arifin, kapët i gjallë nga forcat armike. Nga Shpella Kusarit dërgohet në Prishtinë dhe atje dënohet me pushkatim. Nga jo ditë varri i tij nuk dihet. Zona Mali
ardit ka tër të vram e një plagu. Yeah.